dëgjusit parë për sot. Mirë se erdhe. Përshëndetje. Përshëndetje. Si jeni sot? Vesh dërsa mirë thirr që jeni numër 1 dhe s'ka as kërkosh për gjë. Absolut. Shumë faleminderit. Kush je? Jam Fidani. Fidani. Fidan, shumë faleminderit për fjalën e mirë. Qysh shumë. Gjithë jam dëgjoj, gjithë jam gjejt. Klan Kosova jeni shumë fort. Po, shumë faleminderit, Fidan. Shumë faleminderit. Kalofshi bukur. Të përshëndes shumë, të përshëndes shumë. Do të mirë.